Senati I Shteteve të Bashkuara ka marrë zyrtarisht akuzën e ngritur kundër ish-presidentit Donald Trump, I vetmi president në historinë e vendit, ndaj të cilit ngrihen dy herë akuza. Antar të Dhomës Përfaqësuesve të emëruar nga kryetaria e Dhomës Nancy Pelosi si prokuror në gjyqin kundër ish-presidentit Trump, apo siç njihen menaxher për procesin gjyqësor, I dorëzuan akuza të hënë në mbrëmje, ndaj ish-presidentit rëndon një akuzë vetme, nxitja dhunës përmes retorikës së tij që rezultoi në sulmin e përgjakshëm në Kapitol më 6 janar. Nën ligjvënësi që do të kryejnë rolin e palës akuzuese përshkuan sallën qendrore të Kapitolit, skenë sulmeve të dhunshme më 6 janar për të dorëzuar akuzën. Senati I ndar barabar në via partiake do të duhej të votonte me shumicë cilësuar të paktën 2/3 e antarëve ose të 50 demokratët dhe 17 republikan për ta shpallur Trump fajtorin njofton zëri Amerikës. Një procedurë ngjashme u krye për gjyqin e parë ndaj Trump janarin e kaluar. Donald Trump është presidenti vetëm I Shteteve të Bashkuara, I akuzuar dy herë për t'u shkarkuar nga detyra dhe I pari që do të përballet me gjyqin pas largimit nga detyra. Nëse Senati e shpall fajtor, kjo mund të rezultojë në një votë për t'i ndaluar atij mbajtjen e një posti zyrtar në të ardhmen.